Pra, siç e patë mram, Egli Tako rikthehet prap në Big Brother, por për menimin tim rikthehet një mënyrë e shëmtume, sa ka me dal ma keq se sa kur doli s'parit. Futet e infiltrume për t'ju kundërvu Gjestit dhe për t'u hakmarrë ndaj tij. Ju dukti e papritun që një gjë në prime, mram nga produksioni, që produksioni e ka ba me dashje, nuk është absolutisht e papritun ajo. Egli e ka dëgju me qindra herë në sytë para vetit se i ka thanë: "Nuk kam njenja, nuk dua." Një anën tjetër i ka dal borxhit. Ashtë fut për me rregullu imazhin që i ka prish s'parit, por ja që po u them unë që kjo ka me dal ma keq se sa s'parit e ma me imazh të baltosun e të legenosun.